Me rastin e muajit tetor luftës kundër kancerit të gjirit, nëpërmjet mikrofonit tonë kryetarja e Bashkisë Bulqizë, Festime Mjeshtri, bën apel për të gjithë gratë dhe vajzat që të kontrollohen për parandalimin e kësaj sëmundje të egër. Gra dhe vajza, në muajin e ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit, dua t'ju kujtoj se sa të çmuara jeni. Ju jeni shpresë. Ju jeni më të forta se çdo diagnozë. Ju jeni shtylla e çdo familjeje dhe zemra e çdo komuniteti. Ju keni përballuar sfida që edhe vetë nuk do ta mendoni se do t'i kaloni. Por, edhe të forta ndonjëherë e stërë. Disa prej jush nuk kanë kryer asnjëherë një kontroll. Keni hezituar edhe kur makinat lëvizëse kanë ardhur në qytet. Por, kontrolli për veten nuk është dobësi, është forcë, është dashuri. Ndaj, mos e lini për nesër, mos hezitoni. Kanceri i gjirit nuk është fundi, është një betejë që mund të fitohet nëse diagnostikohet në kohë.